Gjykata e Durrësit la të lirë këtë të shtunë 34 vjeçarin nga Tirana, i cili u arrestua 2 ditë më parë me 88.000 euro të padeklaruara në kufi dhe një sasi shishesh me verë të dyshuara si kontraband. Elton Balliu u arrestua në portin e Durrësit pas kontrollit që u ushtrua në kamionin e drejtuar prej tij, pasi mbërriti me një nga tregetet e linjës së barit. Bazuar në gjendjen shëndetësore dhe familjare të Balliut, prokuroria e çështjes kërkoi gjatë seancës që u zhvillua me dyert të mbyllura masën e sigurisë detyrim paraqitjeje për 34 vjeçarin, masë e cila u pranua nga gjyqtari Alban Veçani. I arrestuari ka 3 ndëshirë kirurgjikale, faktin që është krye familjar me fëmijët, rrezikshmëria e pagës të personit. Gjykata vlerëson të ligjshme të dyja kërkesat e prokurorisë, vlerësimin e ligjshëm të arrestit ndaj tij dhe caktimin e masës sigurimi detyrimi për të paraqitur para oficerit për gjyqësore për fazën gjatë hetimit dhe gjykimit të kësaj çështje. Policia deklaroi se 88.000 euro të ndara në 4 pako të mbështjella me natriban u gjetën të fshehura në një çantë dhe xhup, por shoferi i kamionit ka deklaruar se pakot ishin porosi dhe ai nuk e dinte përmbajtjen e tyre. Është një person i panjohur ndaj tij që është njohur rastësisht pak orë para se të nisë për Shqipëri, ku i ka kërkuar në një formën e nderi për transportuar diçka drejt familjarëve të tij. Ku pa përmendur emra, dikush do dilte ti merrte. Kjo deri në këtë moment to janë deklarimet e tij.